Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Avioni bën ulje emergjente pasi plas tymi brenda në gabinë dhe njerezit ulerasin nga frika. 10 minuta pasi u ngrit nga aeroporti i Bukureshtit, aeroplani mbushet me tym dhe njerezit janë të shokuar nga tymi dhe ulerimat e udhetareve janë të shumta. Kabina e avionit u mbush plot me tym, njerëzit të tmerruan nga kjo situate bërtasin. Ndërkohe kapiteni bën me dije se avioni do të bënte ulje emergjente duke u kthyer në Bukuresht. Pasagjeret filluan të përdorin maskën e oksigjenit që të merrnin ajër ndërsa avioni ulej, por fatmirësisht asnjë nuk u lëndua dhe avioni ul përsëri në aeroporti nga ku u ngrit 10 minuta më parë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.